Tradita e dikurshme për të përkundur e rritur fëmijët me djep ka ardhur drejt lënjes së plot. Përveç kësaj, edhe punuesit e djepave janë të pakt. Më shumë gjenden në Kosovë, e specifikisht në qytetin e punishteve të tilla, në Gjakov. Ne kemi takuar mjeshtrin e drurit, Rushdi Qarrin, që ka bërë të tin këtë zanat prej më shumë se 50 vitesh. E nisi në moshën 15 vjeçare, ndërsa sot është 71 vjeç dhe punon me të njëjtin për kushtim dhe pasion, sikurse kur ishte i ri. Djepat e tij janë të veçantë, me forma lulesh dhe ngjyra, dhe patjetër prej druri. Mjeshtri i drurit dhe djepave punon edhe sofra dhe sënduk, që dikur janë përdorur për pajën e nuseve, ndërsa sot kjo traditë është zbehur. Unë jam Rushdi Qarri. Jam mjeshtri, apo më mirë me thonë, neve në kanë thonë kutigji. Zruktar kutigji, se zruktaria është la mija gjonë. Ne kemë përnu kutinja, kemë përnu sofra, magje, ato shkajnë në vejtë kohë, në kohë, në atë kohë që përdojnë më të ebër. Djepa, kështu që me vitet e 70, atë vitet e 70, 72, 3, 4, 5, veç kutinjat apo arkat e nuseve që në kemi thonë, jenë rranë nga përdorimi me modernizimin. Me orindit që kanë dalë atyre ma të reja, ma të mire. Kështu që tash une vetit e thëmë djep punuas. Unë punoj djepa, punoj do sofrat vogla, kështu të sofrat veç që dalë për përdorimit të mbahet. Mënyrat e ngrënjës kanë dëshu, koptohet, për para në kënë hongën sofrat kretë popullit tash. Ofta o se cili mui me thonë që ka 2-3 së mundesh më bjellë, edhe në për tavolinë e hajnë. Unë i punej do sofrat vogla, për meze që thonë në shumë, për ndi, për zbukurim, e tjetër. Tash unë jam djep punuës. Këtë djep që Shqipëni, kjo djep i kaltet, kjo specialiteti jemi. Për ndryshin e djepet i punojmë, si ku që o kjo djep i vogl, me ngjyra portokall, kuqe, kurse kjo është i kaltet. Jam të i punu dhe arka tash ma të vogla, pak si suvenira që pi përdori. Ky, muj me thonë që ky, veç zanati im është zanatë në zhdukje sipër, si ku shumë zanate që në zhdukë. Kemi me pak zanati vjetër, me apo me zanatet vjetër. Ky kolega jam Sarau që i kam betë, se thonë dhe kjo në 75-6 veqarë, unë në moshë pak të shtyme, që interesimi është i pakt. Unë tash punoj që shtut, do shtash tash kura që ke sezona që i thojmë na që vijin ta djemë tonë për si ashtë mi leviz pak puna, po mandej muaj më majtë shtut. Edhe me bo mua vetë pas vetë. Këtë zanate ka mësuar nga gjyshi dhe babai i ti, të cilët e kishin fituar mjeshtrin mbi drurin në Shkodër. Zoktar Kutigji, ka fillu muaj me thonë që doja i babes jam, doja i gjyshit jam në vërtet, adem deva i pasin pasonë, thojnë që e ka mësu në Shkodër, dizajnë, nëse kutinjat arkat e më përnu gjithëkun, po Gjakova i ka përnu me dizajnë, me lullë që i thojnë. Nga Shkodër ka ardhaj, se Shkodër, Gjakova, gjithëpo, kanë pas bashkëpunim më zveti, edhe kur ka ardhë në Gjakova, e ka mësu o zanat, ka ardhja, ka lonë këtë zanat, sa i s'kish pas djallë, ja lonë nipit vetë, gjyshit jam, gjyshi jam Rëgjep Qarri, ka qenë zruktari apo kutigjia i parë në Gjakov. Për i ti, baba jam atyreve, a i ka përnu me shëgjurta. Shëgjurta të tijeve që ka njësë atyre me përnu, se cilje me djemë të vetë. Gjushë jam, babën ta me kalon 2 vjeqe, ogja ka qenë 10 vjeqe, kanë fillu me ogjën e vetë me përnu. Shu që nga baba kom marrë në këtë zanat. Muj me thonë se babë si kom metë, majtë nga të gjithmonë, ofër që tojë. Edhe na të djemë se kërë zanatë u përnu me familjarë, me djemë. Allo interesant që ku t'i gjitë, se cili ka pas ka ta 4 djemë. Kështu që unë e si maj madhi kom dizajnu, se një unë i ka dizajnu, po dhe kom përnu, edhe pun të vrashtë, a pun të bala, po baba ka qenë i ri atjerë. Unë e si i ri kom fillu, si më thonë, në moshën 12 vjeqarë, 13 vjeqarë, 15 vjeqarë, veç kam qenë i specializum që thonë për me dizajnu. Jam një ndër ata që ndoshta kom dizajnu pak ma bukur, e kem pas si për Marakin e familja jonë. I mi shqupër këtë punë.
kanë qenë 22 zyrtar ku t'i gjinë Gjakovë, që e majnë manune. Edhe është diçka, veçanta edhe mi veçu që ku t'i gjitë e Gjakovës kanë pas asi loj organizimi që mi u pas lakmi ndoshta edhe pushtetarë sot, level matur që kanë pas sullin e vetë, organizimin e vetë, apo sindikatin, s'pë di që mi thonë, sulli ka thonë. Në sull Agja M ka qenë kryetari, një Ramiz Gala të Ura Pazarit, sa da ty e më përnu, a i ka qenë sekretari i sullit, apo i kutigjive të Gjakovës. Gjdo të hone, ditën e hanë, ka qenë ditë pazari në Gjakovë. Dhe më gjdo të hone i kanë da fitime, edhe kanë dhe në urdën se sa me prëdu. Zakonisht kutinja të në shqitën parë, kanë dy copa. Kutinja, arka të nusëve, dhe më dhe në kun nusët kanë shti paje. Edhe ditën e hanë tash, në mëramje, i kanë da, varsisht sa jënë shqitë arka apo kutinja, atëherë kanë dhënë urdhën shemë ka 5 parë se cili mi prodhu, edhe një shqit rran, marë e mirë, është që vojgje jam e baba jam pak, pak marë, edhe ato një shqit pak ma herët, ma për para, në shtërit e hershëm që ka thonjë. Kështu që ne si thmi, u afrashim kërë ndojshin ata parët, ka qenë interesanta e, ne efshin shumë do t'ima shumë e qenë parët, jemi në falshin mire në. Thash arkat apo kutinja të tejnë vitet e 72, 3, 4, 5, jo shqytë dhe atyre. Kështut, thash po, zanate në shduki edhe erë, pithëm. Si shumë zanate, larmeni zanate, ka pas qashrija këtu. Sa që në qashrija ku ndu të me jetës në kërë kështut, ditën e honë, se s'ke mujtë me jetës dojtë se prej njerëzve. Oshë si, oshë ku a bëndë vetën, oshë interesant që as kush nuk dënë marrë më mësu këtë zanat, interesim nuk ka, mëj me thonë, t'jemi sinqert, nuk ka farë. Unë kam janë dhe studenta, dhe djemë të i, po edhe ata nuk janë t'interesum. Tu duhet instancët apo qeveria me ndërmarrë në shka, nëse dojnë me i rrujtë këto zanatët e vjetë. Jo vetëm në përgjithësi ky zanat është në zhdukje, por edhe fëmijët e tij nuk e kanë trashëguar. Është kryesisht zanat djemsh dhe ata kanë zgjedhur drejtime të tjera. Jo. Djali ka kry shkollë, është inxhinier kompjuterik IT. Jeton vepron në Prishtinë. Vajzat kuptohet që nuk ka zanat për vajza më në tonë ashtu. Kështu që është për thëmë edhe herë më zbonë më në tonë. Zanatën zhdukje si përsi shumë zanatë. Nuk ka dashur kur të ikë nga Gjakova, ndërsa zanatin e ka pëlqyer gjithmonë dhe i është përkushtuar. Se dhoni jam veç në moshë 70 vjetë, jam për punë, jam i fort, alash që zotit, e punoj po, në vjekeq më zhdukë, është interesant se e pëlqenë shumë të hujtë këtë zanatë. Mu më vinë qak prej Australisë, më lidhen mjekët e Evropës, jo që vinë me pa mu që jam i bukur i dokshëm, po vinë mi pa këzana, vinë mi pa qysh punojmë, ata palate kanë mjeftë. Finë edhe qak interesohën e vinë, mërëna interesohën që i punojmë në këto me dorë, unë e bilim, ku pas rëst, nga UNESCO më kanë kërku për 20 vjetët, që me shku me punu në Indonezi, në Gjakartë, në Tajlandë, ato shtetë atje, Dikur thot se e gëlonin zanatet, ndërsa tani dal nga dal po shuhen. Arsyet lidhen me modernizimin e kohës. Tash mosha për mjet. S'kam qenë interesum, për qenë me qenë këtu, për qenë me punu në këtë zanat, e du fort ta kisha dhe jetë, prape kisha për. Unë e kom studiu ja 3 vjetë në Visad, në Visad e është për afër Beogradit, po si la maj madhe, djallë maj madhe i familjës, e më duhet më këthy, edhe me se lëllëzoj ka atyre zanati, si gjdo zanati. Kështu që pëta mu më vje keq, gjdo ku i dhimet jeta, më dhimet jeta që nuk muj me punu, që s'kam me mujt mi punu më këtë zanati. Unë i punoj do arkat vogle, si ku që janë këto, janë shumë bukra, me dizajn shumë. Këto janë për dhërata i marrin turistet shumë. I përnoj ndojë do drasat vogla shtu. Po këtë me dizajn. Do souvenir, si kur është që kjo arka. Po thamë i pëlqenjë shumë. Po unë sa kom dëgju dhe e kom mri vetë. Tash, unë e kom mri, kur gjdo muj me thonë,
Tu janë shumë dyqane, mujnë me qenë 2000 dyqane. Po thamin në 3-400 dyqane që i kom pasu në apër këtu, gjdo dyqan ka punu. Ka pas lajme një zanate. Roba qepsa, sarraqe, zokëthore, këpustore, sërmagji, apo ka pas, po thamë, lajme një zanate. Jënë qëllëgji me qëllësh punuse. O interesant, do zanatevi që ne shkojmë shpesh në Gjirokastër. Jo shpesh, po çdo vjet që a 12 vjet. Shama njeni Sefedin Kobura ka vdek. Një tjetër ka vdek, janë shu zanatet. Sefedin Kobura ka punu Cingarlyka. Shpesh vini, kërkojnë i lypin, thamë ka vdek. Ka vdek, ka vdek zanati. Për atër, për thamë për shumë zanatet. Por pse Gjakova dhe Shkodra kanë kaq lidhje të veçantë dhe ngjashmëri me njëra tjetrën? Gjakova ne ka lidhje se baba jam tek edhe kanë pas edhe lidhje familjare. Një. E dyta, Shkodra ka qenë qytet muj me thonë tërktar, marë paq. Po ka qenë edhe, si thonë, edhe qytet i zanateve, ati zanateve. Shumë që kanë bashkëpunu Gjakova Shkodra. Por është interesant me cekë, si ku plesë që e kanë përmenë. Këtu në Malta Adumit, esnafi ka qenë. Dukë i gjitë kanë kryu esnafin krejtë. Poshtë në Malta, të Mullaj Sufi të poshtë, anej kanë qetë komita, që kanë thonë revolveristët e Bajram Curit. Ata që e kanë thonë, e kanë rritë Gjakovën për parë. Nërët ka qenë Begu. Kër i nërët në qëtët, qëtësirë ati, dhe më thonë, edhe nëse kanë pasë armë, kënë me dërzu armë të udhut. Esnavi ka pas njerës të vest, ndoshta dhe të armatosë. Këta djemët e esnafit, ndoshta dhe komita, kër një traktori i Gjakovës ka dash me shku në Shkodër, koptor ka tërë kanë qenë plashka që i kanë plashqit, ndoshta dhe rrugës, shka për dikush. Dhe ka dy të revolveristit, apo gjinë të armatosën, i kanë për cilë traktor për me shku të një Shkodër. Por ashtu të dhe i kanë thyrë, koptohet me pakes. Dhe më dhe ka lëllëzu atyre të këtia, nga Shkoda kanë marrë dishka Gjakovartë, kanë arë shka dronë tu, apo malësortë kanë arë në Gjakovë, kanë bledi dishka, kanë pru dishka, kanë pru pëmë, po thomë ka lëllëzu atyre. Për atë, po është edhe interesant me cekë se tash, snafi e ka mundësu Gjakovë anima, ka përparu pak edhe nga ona e dijes, më thomë se jemi njerës më të menë që në Gjakovë, po mësi kanë qenë më të fort ekonomikisht, i kanë shkullu djemë të vetë. Për atë edhe, thojnë Gjakovarë që kanë qenë pak matë shkullumë, se kanë pas mundësi edhe kanë pas vizion. Kanë menu ma ljarkë. Thojnë që kanë qenë të lidhën edhe me Shkodra, edhe me Elbasan, në mësusat Elbasanet ka rënë Gjakovarë, qashtu Gjakovarë të kanë donë mësim, amaj, Gjakovarë kanë donë mësim në përkrejtë Kosovën. E, ju ka mësu që kjo esnafi, që ka qenë shumë i fort esnafi. Esnafi Gjakovës kanë tërktu terin në Benedikë mujme. Dhe në Vienë, në Hungari, Manate, Čekoslovaki, kënaj poshtë me Greqi e me Turqi, që shu bo të këtia për para me. Shu që Gjakova për atë ka lërzu, se ja kanë mundësu qëto zanatet, që kanë qenë fitimi kohës, dhe që ka qa është kërku, kohëtë, edhe shquen Gjakovarë si njerës pëntorë, që është e mërtet, që unë si njerës patriot, që është e mërtet, që unë si njerës të urt, që e dojnë punën, po edhe në mendime, në veprimi janë shumë të urt. Të e në ditë të sotit, kështë të qyre, për thonë, po mund vjen keqë edhe jërë pëtësegi, të ashtë përvika punën që jënë ka shduke në zanatë dhe vjetër, a kjo është artë, kjo kulturë për mu. Duket se të huajt e vlerësojnë më shumë zanatin, të shohin, të blejnë dhe të kuptojnë traditën. Vlerësojnë të huajt dhe më thonë ne blejnë dishka, se pa të vlerësu dikush në këti në kulejnë kërgjë. Ne muaj me thonë, dhe shka po, pa të vlerësu në kulejnë asë. Fletë fare pak edhe për kryimin e Gjakovës si qytetë, pak historik, por bie në sy fakti që lulëzonin punishtet, pasi duket se i ka tradit. Ta është Gjakova kërë u formu, se thajnë, u formu rrethit gjamis, të gjamia në kërën e majtë timin është, 20 meter,
është framu. Xhamia është ndërtuar në vitin 1592. Thonë që 20 vjet kanë zgjatur punimet në xhami. Rreth xhamis është afër xhamis, edhe në skaj xhamis është ndërtuar hani ku kanë flet punëtor edhe kuajt. Hamomi kishte ja 30 metra më anaj në krajin më timin. Janë gjetë temelat e hamomit ku janë pastru. Edhe rrethit xhamis atyre veç kanë nisë, këtu jam sigurisht që janë gjithë ardhën, sikur që familja e ime, unë jam e nonta paqe ka ardhur për qarit.